Duhet pak me bë. Femna që shkon n'derë të huj, duhet këto pak me mshel, që soj mi gra. Desh me konë rahat. Që e gjonë venin, që se gjonë vëlla gra i kësoj gjithë ditë, e mshele këto badihava është. Që janë gjini, hap e di. Po qysh se ishin këtë nërë, qysh ta gjosh venin e lësho penin. Qysh ta gjosh edhe venin. Kur ti poshtë pak që pi hanë sy, ja merr zgjedhjen. A vëlloj si të janë shumë ma, ma carë se ti, bile më së më. A që janë pak si, vëlloj kemi mi sudit, mu çudit. Po duhet pak kishe nita, kishe s'poste në derë të uje, nuk jenë bobës. Kishe po një, kishe s'po shoh, hajtë grahi punës tone. Qa jo është? Kishe s'po një, kishe s'po shoh. Se me zonë me ngu veshin si cilës fjollë, normal që s'je mirë korë. Jo shumë larg qytetit të Prishtinës gjendet fshati Gadime e Ulët. Jetesën dikur nuk e përshkruan aspak të lehtë 76 vjeçarja Shefkie Limani, e cila thotë se në moshë të vogël mbeti jetime e kjo ja pamundësoi edhe shkollimin, për të cilin edhe sot e djeg zjarri nga brenda. Një faleminderit shumë që pranove. Thyn ata. Thyn djemtë e mi më më po thyn nona bet për folke, e një vej lige, lige bet për folke. Një apo më kallëzo pak që shërkon fëminia jote. Fëminia më valloj, mi janë nisë me të kallëzu, janë nisi me kojtë. A një kallëzo? Me kojtë janë nisi që shërkon. Që shërkon? Po se këtë në herë u konë pak ma shtirë. Tani nëse kum pas veç një nanë dhe ajo dhe 6 vjetë, edhe një babë. Një motër më ka dhe 40 vjetë, kur i ka pas qetër s'kum pas atë motër as vlla, veç unë edhe që e motër e në kom. Tani unë e meta veç unë. Me të pleqtë edhe ata ta në deqen dhe të më lanë mu vetë. Tani unë erdha u martuva në 40 vjetë. E kush kush ka këqyrë ty në qatë kohë sa si ke pas brend para se u martu? Po. Po her kush e ret, her kush ka mujt. Kush ka mujt. A u konë zor? Po qysh s'u konë zor me konë veç vetë, për këtë familjes. E me konë vetë, qysh s'u konë zor. Ma zor, shka po të? Ma zor qysh. Ma zor qysh se me konë veç vetë. Që ju marsha lakmi kelve ka dalshin, lushin qikat e fëminja. Unë do kemi bë punët. Me gatu, me hypë me një farë shkami, me mrri moqën me gatu. E ti je kanë të jetu te naj mixhallar, e kanë të jetu te naj kushëri që të ka radhë? Po boba 6 vjetë më ka derqë. Unë e qatë e kum nejtë ana. E ke këqyrë bobën? E kum këqyrë bobën. Tani ma 6 vjetë e kishe gjeta një punë. Që të e gjeta. E gjete veta? Po qatë me po e poshë. Kryesyrja pa e po se mëra. Me po e poshë tani. Kishe me mësete, kishe. E, a po më kallzon pak, a je shku ti në shkollë, se ti e mete... As një sahat. Nuk e kam shkylla. Dhe je një ditë pa as një sahat shkyll nuk e kam. Se s'kum shku se s'kish në kun jam janon në në rrë 6 vjetë. Dhe jetë, kun jam janon me këqyrë. Tani meta është me bobën. Kush me këqyrë ata pleqë me shkullën në shkyllë? E sës një më konë me shku në shkyllë, apo do me ditë. Po nuk kum pos kushte me shku. Baba jam the ke si që në shkyllën veç me mytë. Shka bëj veç vetë? Bëllë, sot, bilim që të zhekë, s'kam këtë jo veç shkyllës. Që si më konë? Pse mos me ditë? Kur gja? Pa shkyllje si budallë. A i di bëllë, po, me shkru e me lexu e me që të nuk i dina. Nuk i dina si që tash që pi din. E po knaqen. Që tash u knaqen bi lakmi mi u marrë. Kujna mi marrë lakmi? Trive, e trijave. Se qa po knaqen? Bëllë, po knaqen, po gjojnë djem, po shkynë, po hinë, po dolin, po... Qysh mos me marrë lakmi? Unë se kum ditë, Te ku morë të burrit se kum ditë shka me jesë me dikana diçka. Tash u knaqën, valloj lakmi pjo marrë. Pasha zytin, për marake, bërë mirë që do qështu. E she e merë, s'pëlqeftë e merë, s'pëlqen e lenë. Pse as ko tjera, sa dush. Apo, apo më kallzon pak, qysh i ke bo punët kur e kom të e vogël? Kur më konë, kur më kalon në në emë të vogël, s'dishna me gatu. Ma shumë koshna se e qeshna bukën. Se s'di atëherë të kallamyeta nuk deshna me mledh, me bëtro, se gritë s'kena pos. Ta na erdha në 40 vetë, ta këtu kum gatu, ka 4 bukë në tepsinja, i kum qitë. Dhe kursit një e një ka qitë. Pse i nauti për qëtike. E qashtu kena pos gjoa, kena pos pina, kena pos dhene, dhije, lape, Fëmijë gjashtë e shka i. Atje te shpia jote te baba me ça janë marrë ata? Me kurgjo, baba jem nëpër ora të huja prashitke. Me zonë argat tani me orë me një mua ti me prashit. Me prashit ka na me yqin. Shka mas. Ta se herë s'ka pos ku më bojë me ta fshi grunin. Po do farë maqina në konë me kosht. Atë maqina zizu të kemi shti kosht, aja qetra mja qitë dujt. Ata një argata dy, do kemi qitë dujt në atë maqinën. E mi fshi. Ti po thu që atëherë u konë ma zor, punët janë konë ma zor. Qysh s'u konë me atëherë ma zor, punët ishin konë punë që të ortit kërë si plok. Ja që tash të isha ki mu që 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 tash në tesha të reja punë. Atëherë me hinje, me furrë, me argjake, me zjerme, me drume, s'kishe pse e vesh një tesh lone. Te ndreku bëjke me hjekë. E që tash në unë shka ki mu bo qëto. Ha, qka mu përdhë qëto? Qëto vesh i tesha të renit edhe që punë. Sa s'përdhë që, sa s'përdhë, sa s'ko tema, s'ko kurgjë. Atëherë jena konë në kiamet. Jo veçone, përgjithësia krejt. Krejt jena konë, jo veçonë si më konë, po unë tani që meta jetë ma e re, pak ma hik, se me hik kanë hik krejt. Tana ti edhe në 40 vite gjeta burrin vetë, edhe në 40 vite që na mësu me një babë, kur të erdha këto. A ke zor? Ku që s'ke zor, gjithë ditën në duke me gatu. Gjithë ditë me gatu, me kunoka, me renë. Një jova, jo, një jova, jo, një jova, jo, sa më shumë me gatu, gjithë ditën e gatu. E me sitë mirë, me një sitë vëgë, të për, të për, të për, gjithë ditë me sitë mirë me gatu një ditë. Mund të duket e pamundur, por është e vërtetë. Shefkia ndryshe nga shoqet e saj e gjeti burrin vet pa ndihmën e askujt. Po që të në katuni, në katun, unë në katunaj. Një katuni e një? Një katuni ti jena, se di me thonë, sa të qatë të shpia, sa të barë që po dykën. Bënë largë atë po më dykën. Dhe qysh i erdhë reni? Qysh i erdhë reni, u zatetëm të shku në ora. Edhe u begenesëm edhe që, një ditë pak, një ditë pak, një ditë u begenesëm, këtë edhe ajë. Ka falë, kjo qysh kur u zatet herën e parë? E kujna je, qysh je, shka je, a je martun, a je fejun, a je martun, qështu, a pak drejt një lauqe me dita? S'dina marë se për Për prapë së dush. E tani qysh ju kallzove shpisë se e ke pa burrin? Po veç atë babë e kom pas. Po da i kallzove ti babë? Kalla i kallzoj babë. Qysh i tha? Se erdhën me më lypë, kështu me më set. Po. Tha shaka në qata gjenë, tha me të lypë ty, tha që mu më së të më lypë kërkush se unë e ka. Ku e ki, tha shpilaunin, a i njefshin këtë, se këta e në konë zau atëherë, shpia këtyne. E para konë shpia këtyne në katon. Të shna unë të Shaban Hasani, E kom qetë. Një me apo, ja pa fshorë. Ma shumë nuk më tha kurgja, unë të gëzëva. A u mërzit ai? A jo mërzit, a unë gëzëva, se thesh na ku me di qa ko më më thonë, asu më le me morë heqa. Tani shka thëmë, po jyshi që nuk ma prishi. Nuk ma ka prish kërkun baba heq. E çka të pëlqej ty ta, që qysh ta morë menën ty burri jot në atë vakt? Po budallë të posh, a pë pë hajt. Ti qarroj syta? Mi qarroj me njëherë me të porën. E tani kur e U konë kësmet e pi. Ai nalt e ka bo kësmetin, tani u bë kollaj qashtu puna. Se pa kësmet nuk ish bë. Ja, pa kësmet nuk ish bë puna, po kësmeti u konë. Kësmet u konë, sha mi po. Qështu, kur i dhanë 40 veti rosh pishmon, po ma, që ka thonë një Allah dhjesë e haura, ma, s'kishe ku shkon. A, kur erdhe këtu, a i patën këta kushtet ma lehtë se ti që i ke pas te baba, a ma mirë? Këta? Po këta puneshin gjinja veç për me hongër bukë të na. Gjithë ditë prashishin puneshin veç për me hongër bukë grytë. Se se dishin qa buka grytë, veç me të kallamytë. Gjithë ditë prashishin e puneshin veç për me hongër bukë. Me hongër pite bukë. Na drek. Këtu i kanë pas kushtet ma të mira. Silën jau çoj shumë me laknyrë për peqa, drekën flinja kërpite. Qysh nuk arshin tani me prashit. Veç për me hongër bukë. Tani këna pos 100 cëpa dhene bullica e lëpe. Dhije, shka ju, shka ju këto. Këta ishin konë më Zoti na rujt. Këta shumë kishin pos i dore, shumë. A kanë bo këta darsëm kur të kanë marrë ty? Në pa darsme të vogël. Pse të vogël? Pse s'dojke baba jem me bu fart. O më kesh veç mu më më përsi, s'dojke fart ashtu mu. E qysh kanë marrë? Qysh janë dhe Me kerr t'kuq, tërër me kolje dhe hajt, takarak, takarak, hop, në kerr hajt te burri. A zora? E qysh u kanë ai kerri kuq? Kerri kuq me qilima, me çarshofa. Dy qilima i ka pos për mi, një çarshaf në tonë, një në këtonë, një për pora, një për mas, një jargon ta që qenë qaty më unqë, kishe nusja më unqë, qatë jargonin për mas, një nejke me ty kishe, kishe me të rrykë, se thu se urzësh në pikirit veç më mojtë, po nësë urzësh në, po shkë që si se. E, a ke maru këtë çejez, a ke pru këtë çejez? Pak. Pak si më konë vetë, në veç vetë, në unë më la heret. Kush më ma bo çejzin? A se pëlhura si se në s'ku maru. Pak që si patiska që si me qinis da. Pak, ketë një pakicë. Një farë si bëtë vatër e kumë po, që ata e mlyva sinën, dikun e mlështa, dikun se mlështa hajtë. Ma në ke po dha qesh, por jem dhe ke qesh. Në the këmu s'po më po unë latë. A ka është zërë kërë ja këtu me lajë, me shpër lajë? Po në zdishna, po në zdishna kam ja njësë njëherë, pi gjithëve, 40 vete, 41, pi dy vetëve, unë është me bopë. Kur erdha këtë zdishna, kam më qua, kam ja ka i poshtë në gjinën sa ba, të në ato do të ora, do të vend, do të kinqa, do të ljapë, do të pullita, do... Unë veç mes në të këqyrë. Ku me ti pa, pa kur gjërë që shmë mësu. Pi fukarallakit e su kur kur dash në pazar. Qashtu këta e në kanë, këta kanë pos me boqe, me bostane, me boqe i mjellë që në ka që disa hektar speca, patligjona e bostane e pjepna, shka ju këta, ka dy kjerë dalshin me shit në caba, një me traktor, një me kualë. I mushin dalshin me shit në pazar. E unë s'kisha po se bëbe me hongre me shit. Çfarë thanë, çfarë shitni? Ajo thotë se aso kohe burrat ushtronin dhunë mbi bashkëshortet e tyre. Por sipas saj, ato ishin vetë fajtore, pasi siç thotë ajo, askush nuk të rreh pa bo diçka. Inqe atëherë i kanë rreh burrat gratë. Të ka rreh, të ka bo dhëmë, po s'ke guxu me bo zo. Të ka rreh dhe kurgjo kërkuj. Se me rreh shkej që të bëba ytë, me bo zo. Mos të duhet hecë. E për ça i kanë rreh gratë? Po i kanë rreh, po kanë bërë faj diçka dhe i kanë rreh se qipe pa faj nuk të rreh kërkush. Hajde, atë rreh në ty që tash ku të të pa kurgjo. Edhe ata diçka kanë bërë, ja gruja, ja burri, ka pos pa edhe, sha me bo hajde rrehmi. Atë që të sen s'ka pos, mu rreh. A ke pos nëherë probleme kështu me burrë? A e keni qumë? Po normale, kur ti të nështë disa vjetë që s'ki. Ti e rreheshe, përloheshe, e nyheshe, po pajtëhesh. Ape, se që s'ki pos probleme. S'ka njeri që s'ka probleme. Ti me evlat tonin ki me pos problem. Që e ki evlat tonin, një me burrë. Po, duhet pak me bërë. Femna që shkon dhe të huj, duhet këto pak me mshel, që soj mi gra. Desh me konë rahat. Që e gjonë venin, që se gjonë vëlla gra i kësoj gjithë ditë, e mshele këto badihava është. Që janë gjinjë, ape di. Po qysh se ishin këtu njerëz, qysh ta gjosh venin e lësho penin. Qysh ta gjosh edhe venin. Kur ti poshtë pak që pi hanë sy, ja merr sjelljen. A vëlloj si të janë shumë ma, ma carë se ti, bile më së më në. A që janë pak si, vëlloj kimi su, mi su dit, mu që dit. Na e na konë kërvabdhak, po na, kunota që na konë shumë të lehta nër veti. A keni shumë shtë mirë? Po na kur, na një zaron këtë bo, kun burrat se kanë ditë. Cila e boni, cila e boni. U bo zaroli, s'u bo na kush burrat s'kanë ditë, po s'na gratë, nër veti. Na e na konë shumë të lehta kunotat nër veti. Se na konë këtë që tuit, të Gadimes. A kanë, që, a keni shumë mirë, a kanë rënu në herë me fjalë që ti e ka e vetë, me... Po me fjalë në herë në nona me vlat në herë të rënyhet. Jo kunotat. Ku ka kunot mirë, gjojma. Po duhet pa kishe nita, kishe s'poste në dhe të uje, nuk jenë bobës. Kishe po një, kishe s'po shoh, hajtë grahi punës tone. Qa jo është? Kishe s'po një, kishe s'po shoh. Se me zonë me ngu veshin si cilës fjollë, normal që s'je mirë kur. Edhe nuk je pa idhnim. Po duhet pak kishe s'po një, kishe s'po shoh me kapërcy. Me hecë. Ma mirë bje. Kishe s'po një, më bo dhe shurthaft, edhe qërraft, shumë ish ma mirë. Se me konë shef, valloj, kesh ma shefa. Nderë të huj, kesh ma shefa. Mhm, kesh ma shefa nderë të huj. Kesh, kesh. Për shka konë qika tri dit kur të shkyjnë. Hmm? Për që shkojnë nderë të huj. A o e huja që e shpi kur të shkajsh. Po bëhet e jutja, po njëherë të hejtë mësyhesh pak. Duhet pak si me të mirë. Duhet pak me të mirë, me marrë gjinin, me të mirë, me ja marrë sjelljet që i kanë, tek i kanë me këqyrë mirë një. Tani me bërë diçka. Ishalla Zoti ju një më ketë, veç. Kush është për qef, mu bo dhe në djertë huj, vallahi zor e ka. Se duhet atë që t'i kish mi lanë te baba vet. Kejt ishin tjera në derë t'huj. Ishin kejt tjera. Zojllokën e aty e ki te burri. A që ta, po do me me lanë te baba. Që ndërë me arnu që atë që s'do, delë më rëdhon në rëj. Po, ku, ku që kesh që atë janë? Ku që kesh që atë janë? A ditë murin janë me të një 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 java, dy janë një muja. Që me thonë nuk s'ja ku ku farë veni ku më shku. Po kur ta kthejnë tani pjastarit. Duhet më bo kishe s'po një, kishe s'po shë. Mas mirë ti ka përcen që ashtu në gëmu. Kishe s'po një, kishe s'po shë, hecë këqyre punën tame. Për marak. Ajo bashkë me burrin e saj arritën t'i bëjnë gjashtë fëmijë, pesë djem e një vajzë për hasret. Ajo ndihet e lumtur që nuset ia morën djemtë në gurbet, pasi sipas saj, djemtë ua panë hajrin. Sa sa fëmijë ke pas? Gjashtë. Sa çika sa djem? Një çikë. Edhe a ke bo ma shumë mas çikës a mas djemve? Valla mas çikës se veç një. Po ma ngutshin djemtë ma rreshin. Çikën pys ma loshin rahat. Se dhe ajo kom pak figurës, nuk jam marrë ke fort në dyrë këtyne, këta nuk e durojshin, qështu se je veç një çikë kom pas. Më dhem ke? Qështë më dhem ke veç një çikë keshna, e pes djem. Që, që ajo, ajo bërteqe të djemve? Po ju bërteqna djemve për çikë, që s'ju bërteqna. Po kështë ngajke, qëqë. Çikën, të një çika dol, e re në Gjermani, 16 vjeç ke në Gjermani. Fëmin, a i ke martu vetë? A e kanë gjetë vetë, ku du me thonë, a me... Vallo, të hise i kanë gjetë vetë, një e ku martu. Kanë e ke martu? I kanë gjetë vetë, të madhën e ku martu. Edhe e ka pas gjetë, veç, atë jam me lësyret, që aty kishe, kishe për martujna. E qikës që sherë puna me dal jashtë? Qikës jerë puna me dal jashtë e gjetë. E gjetë edhe këto. Se shke në Gjermani punoj një herë kështu qike mur djeli jem i madh u konë atje. Tani e mur qikën se djemt nuk i loshin atëre, pishkive me dorë fort. Tani qikën tha pe e marrë ma kallaj. Qikën e mur qika e gjetë në Gjermani, një Podujevë që një në të pashtit Podujevë, e gjetë që atje, edhe me që atje, hajtë. O mërzite tani të që edhe që? Po që së mërzita, po s'ja dhash, po e mur vetë, se s'ja dhash heq. Po e mur vetë, a e mur vetë e gjetë. A e kur erë të në më kalzoj, se e kum gjetë një klopit edhe hajtë. E shka mi thonë, shka kishe mi thonë, kur e ka gjetë vetë. Ajo e që më kishë ngu dhe mi thonë, jo s'ki me morë. Ajo e kishë morë, më e Shka me thënë më bo bile keqe me dhonër, kështu një dhonër dhe që ato bërrimi një rajt. E djemt a ki jashtë e ki këtu? Të modhën e kam jashtë edhe të vëglin. Edhe këta qysh kanë dalë jashtë djemt? Qysh i ka puna me shku jashtë? Që ky vëgli e ka gjetë që tu në katun e qika jashtë. Tani e morë këta, edhe aja e modhja që ashtu. Edhe i modhi u konë aja jashtë e morë këta. I morën burrat e vetë që të në të lamet. A, a jo mërzita ti ku shkon në djemt jashtë? Po mërzita, po masi metën apet edhe tjetë jo fort. Se qështu mërzita se dishmi atëhere, shka është gurbeti, nuk e këna di qka. Që tash e dina atëherë se këna di qka është gurbeti. Ju atëherë rrallë kanë shku jashtë. Qika e me shkoj e gjetë. Djeli e me gjetë që të në katun. Ajo ja boni letrat e mor djalin edhe hajtë. E a ki tash nipa e mesa e? Sa dush. Sa i ki krejt? Qika jem i ko gjashtë qika. Pyll qika djallë s'ka. Djali madh i ko dy djema, rib, Dy djem e një qikë. I madhi dy djem e një qikë. Që ky që to që është, ky i ka veç dy djem edhe një qikë. Që ky e ka veç një djallë, që është. E ti, a është e vërtet që duhen ma shumë nipat edhe mesa se fëmijat? Ma shumë se tot. Ajo ishe vërtet, kush të thët në të rrenë se ma fort po deshin nipat edhe mesat se tot. E, pse kjo, kjo lidhje? Unë nuk e di me me ngu dikush nipat e mesat të në me të traneshna. E të me t'i reshna vetë. E, Inxhe, qa po menon tash për këta të ritit, që vet i gjojnë nuset, vet e gjojnë nuse vet, burrin vet, edhe A di pse o ma mirë tash që e gjonë vetë? Se një raft mirë, vetë, një raft keq, vetë. S'ko shaj të të kërku ti ma ke bo. Se ato më tro keq thu ti ma ke bo më këmon qofë. Më tro mirë thu valla, hallall të kyë se mirë më karo. Qështu është. Me tro mirë, mirë, me tro keq, keq. Kështu vetë, bonë është, bonë vetë, vetit, ja bonë edhe hajtë. Sha kemi bë vetit. Në të roft mirë vetë, të roft keq vetë. S'kisha i thu kërkuj kurgjo, veç vetë vetit, të sudit vetin, kërkon tjetër. Veç vetin e sudit. E, e rejat e sudit, qa menon për rejat e sudit? Rejat e sudit, kur në qysh po njën e dikon, dikon, se nuk janë inshallah krejt. Po, qa po një për dikon, qa menon për tjetër? Në këf krejt më zvet. Unë i kam shumë të mira rejat, edhe aty, atje edhe këtu këtu. Bilëm nuk i bilëm djemve ja bëj kanjëherë nuk i ndroj me juve. Se i kam shumë të mira. E shka ka zënë dikush, dikush unë s'muj me besu që mund me konë qashtu njeri. Nashti është nuk e di. Unë s'un e besoj që mund me konë njeri qashtu. Qysh mund me konë njeri me unë shpitone me të cudit qysh mund. Allahu s'më ka provu se unë s'kishna bo qëm. Qa kishe bo me ta bo ty qashtu që... Se kishna mojt. Kishna thonë shka ku dush. A menon që kishe mujt me bind djalin? Po i kishna me djalin tonë s'pe duhet, ti shka dush bën. Po shyqyr bereqet vesh të shumë mira i kam. Shumë edhe aty jashtë edhe këty këto. Shumë. E qa menon për, për shembull qikat me djemë të cilët martohen, qikat i thojnë djalit që s'po dojnë me jetu ma me prind e burrit, dojnë mu da, me jetu vetë. Do, ja ko mu do, ja ko mu do me gru, ja ko mu do me prind, se një ko. Se e thotë unë s'po ti du prind, po du veç me tyje. Se s'ju morë për këta, po ku morë për ty. Ajo ja ko mu do e djali me qatë qikën vetë, ja ko mu do, kanë mu do prind për ti. Dy sene janë atë. Ja ko mu do për prind, ja për gruës, dy sene në ta zgjedhaj tani. Desh gruën, desh prind. Që gjurit gru gjallë në pet. A prind s'ko veç një herë janë. A grua vallohi sa herë ta shtish dërën në xhep ka një gjë. Qëtar në vakt sydit. E atëherë s'kishe gjeta, që tash vallohi sa herë ta këte shty në caka, këpe do tete që të shqytyre që të një gjë. A, unë mu që ashtu më duket, që e din halki nuk e di. Grua gjona prind veç një herë, ko? Prind janë veç një herë. A, gru sa du gjonë. Sipas saj, kurbeti është i rëndë, e nuk ja vlen të rinjtë të ikin, por ajo thotë se të rinjtë nuk po duan të punojnë, se edhe në Kosovë ka punë mjaftueshëm. E këta të ritit që po dalin jashtë, Inxhe, apo të dhimen? Po po më dhimen se e shlun Kosovën keq, është po më dhimen. E lanë shkret. I kanë lënë do rroshta, do pleq, do ploka, do shka rrinë pleq të plokat mo, kurgjo. Kosovën e lanë, shkonën. Do nga në Angli, do në Gjermani, do në Zvicër, do në Holandë, do kas po shkujnë. Ka, ka pizet të ka ishe gotë. Krejt po shkujnë, si ja pe gjojnë, ja pe merr jashtë, ja po është jashtë pe merr ato jashtë, ja po, po bëgënisën Zoti p'jav shkrun kësmetin qashtu, veç nuk është të nejtë të kërkosh. Këtu veç do pleq, janë me të do ploka. Këtu të ri pak ko, si me pas dolë të në Lipjan, së ka përseshe për gjenve. Që tash ti me dolë shka, thotë. Do pleq, do ploka, do kurgjo heq. Tri shkun. Pse po, pse menon që po shkojnë? Po po lypin jetë ma të mirë. Veç që të sen s'kanë, veç po lypin jetë ma të mirë. Aj vallahi unë kum shku edhe në Zvicër, në Gjermani, kum nejt me mujtë. Vallahi atje ish ma zor. Se atje po do ke më shumë sa pa me shku në punë. Desh në të shinë, desh byrë, desh shinë, desh ka dush, ti ki me shku në punë, se s'ki shka hanë. E këtu vallahi, një punon, tre, katër, honë, atje si s'punon s'ki me hangër. A menon që edhe këtu ka punë, po s'po dojnë me punu? Këtu ka punë, po nuk janë të dorë të rritë me nejtë. Me punu këtu sha po puneshin jashtë. Sha kum po unë atje të punu nëpër shije nëpër byrë. U qesh në herë që shtën pa një djallit qesh nëpër dritore. Që shkojshin me do kapuqa, me do pongla, me do... Po të nuk dolim në atë tesha në cakak. Që shpo dalshin atje. Për shka me punu me hongër do bukë. E këtu i hëmë, këtu zëtni, këtu është zëtni që merë nu, po këtu nuk po dënë. Ronë dhe shku në atje, ta në po këtin që atje. Ku ku me shku në Gjermani në Zvicër? Pa e si shku gjë. Katun vesh qështu si të na, me dhen, me lopë, me dhi, me gjinë, me ora, me kejt. Sensish. A menon që qështu tu lakmu, tani pe shohin shoqi shoqin e po dalin? Pa i rrushi të po rrushin pjeket. Edhe këta, ti një një shoqi, taj, shkoj, shkoj edhe unë. Kujton që ai u knaq atje. Të vëllovi që ti që ke që to. Se ke ku, ku që që këmë ropish më në që këmë shku. Po më meta, u martu atje, se në met, se ta kish në ditë ke që që ashtu, korë për s'kish në shku. Për 700 herë jetën e këmë posë këtë më të mirë. Se të shtu shka në ora, po kur du shumë gjështë në orë tome. E shlën shotin tak edhe unë gjështë. Atje s'ko me lëshu punën e mundë. Atje te të thët shefit të zguzë mundë. Ja, atje ish më zvet, Allah, më zvet çka ish atje. Atje mu s'më ka pëlqy për veti, musafirim, ko nuk më ka pëlqy. Nuk kum nejt, bët. Jo, s'më kum nejt, më shil. Ku me dorë me shku, hajt. Dil të këqyrë gjithë ditë, dil gjithë gjithë s'poshe. Gjinja ketë në përpuna. Kërkan se she. Ti shko rre gjithë ditë në Zvicër, në Gjermani, njeri nuk she. Kur i qeshin sa ba me dhe guja, kësia me dhe kapuqa, me dhe... Sa më shi nuk e këpokën një një sheqin të hecë. E këto jena, këto jena për marak mëre. Këto kush se ka, po këto jenë që gjinja pesh. Nuk po dojnë me punu. Po këtë që atë ka pore hazër. Me mledh kujtë njënë njënë kum kujtu që pore mledh në përtëk si që kësh. Ja, pore me mledh në përtëk s'ka. Ja, ja, duhet shumë me punu me morë pak pore. Ja, s'ka, në përtëk pore s'ka me mledh. Qa ju kishe thonë trive? Trive ju kishna thonë, rrini në vend t'juv. Punoni sa po punoni jashtë, punoni në vend t'juv. Që në dhe vendin e ju përpora sukur ata që që kanë qutë vetin. Ata me punë kanë bërë që ashtu. Se ju tybe nuk jav ka dhonë Allahi kudreton, se jav ka qitë. Po duhet mi groh pak kësoj. Edhe këto me punu që po puneshin atje valloj sukur në Zvicër në Gjermani bëmi. Po këtu nuk dojnë me punu, e ke poshtë tyre të platë, sakoki plat, lipjoni plat, kejt badi havgjit zigorin, gëshë, ti të thu këta, mi u hi mrena ku me di që kanë me bërë vaki, s'ko kur gjë mrena. S'ko as buk muni. A kanunin e ko taman. Ku ta por thu ti ky, pa dhe kush ka ka, shka ka ka. Mi shku në shpi s'ko kur gjë heq. S'ko. Kjo, kjo është marhune vetë, ku më thonë. Ku ku në Gjermani me konë shkoj në Zvicër, po s'bi më ka kur. Po im konë musafir, ku më thonë me konë shkoj qkelin, kësër nosha më që ka, meqa. Edhe të musafir, të të këshyrë ketë. Djoli e ria, ata pëqina nusët se ketë, po farë prehëjzët.